Përshëndetje të dashur miq, mirë se vini në një atmosferë festive sot në studion tonë të pasdites, duke shpresuar që për të gjithë ky muaj dhjetor të ketë nisur kështu me një ndjesim ndryshe, qoftë edhe emocionale, qoftë edhe përzemërsie që kemi me njëri tjetrin, sepse festa, dritat, ngjyrat duket se na japin një lloj ndjesie tjetër. E ka përgjithsisht fundi i vitit këtë lloj përjetimi dhe shpresoj që të jeni të gjithë duke kaluar ditë të bukura edhe ditë të bardha. Ne do të nisim edhe këtë pasdite sot me muzikë të mirë, me të ftuar shumë të veçantë, e në fakt jam shumë e kënaqur që do të mirpresim në studio dy këngëtar, dy personazhe të dashur për publikun, i shohim në fakt në evente, në koncerte, në gëzime të ndryshme, në veçanti, nëpërmjet muzikës së jugut. Ato kanë ardhur në një bashkëpunim këtë herë, nëpërmjet një këngë të titulluar Thëllëz e Gurit të Thatë. Kam kënaqësinë të mirpres më një herë në studio Rezarta Hoxha dhe Fisnik Sulaj. Përshëndetje. Përshëndetje. Përshëndetje Rezarta, dashur, mirë se vjen, komplimenta. Përshëndetje Fisnik, si jeni? Mirë, si jeni juve? Si u ka gjetur kjo periudhë? Shumë mirë. Apo e ndjeni edhe ju këtë atmosferën ndryshe festive të dhjetorit? Ndjet me patjetër. Rezalt, duket sikur na ka ardhur me një dhuratë shumë të bukur të Thellëzës Gurit të Thatë. Okej, okay, çuçi, shpresojmë të shkojë kështu. Gjithë muajin e vazhdim edhe për më shumë akoma i gjithë vitit që po presim. Një projekt që erdhi natyrshëm, kishit shumë kohë që po punonit, si më tregoni vetëm pak sepse detajet do t'i themi në studio. Në fakt ka dalë shumë spontan. U vendos, edhe u bë. Koha shumë e shkurtër, në fakt. Në një kohë të shkurtër. Është realizuar jo më shumë se një javë, 10 ditë. Fisnik, për ty, është hera e parë që bashkëpunoni si bashkë me Rezalt? Vi nga Polifonia, është bashkëpunimi i parë që bëj në Turbo Folk, me Rezaltën, dhe është një kënaqësi e veçantë. Nga Polifonia, kështu që do të kemi gjëra për të thënë. E vështirë për të kaluar në një bashkëpunim në Turbo Folk, si ishte vendimi? Pak e vështira, po. Pak e vështira? Pak e vështira. Okej, okay. Po duket se kemi patur një projekt shumë të bukur, po, patjetër. Okej, okay, ne do ta ndjekim këngën në këtë moment, ndërsa marrim kohën për të sistemuar këngën tonë bisedës. Me Rezartën dhe Fisnikun jemi në studion tonë të pasdite sot për të folur për këtë projekt më të fundit, por në përgjithësi edhe për këtë mbyllje të vitit, le të themi, për projektet, për planet, por edhe për vizionet që ju keni për vitin që vjen. Më qenë se Fisnik të kemi për herë të parë në një studio televizive dhe jemi shumë të kënaqur që të mirëpresim sot. Më tregove që je angazhuar për shumë kohësh në Polifoni dhe ne të njohim të gjithë edhe e dim këtë gjë, por ky kalim në Turbo Folk, diçka ndryshe mbase, e kishe menduar që do të mund të realizohej, do të vinte diçka e tillë? Po, kisha menduar, unë kam kënduar shumë i vogël, kemi trashëgimi nga Gjyshrit, këngë Labe, nga të parë tanë, është edhe mbrojtur nga UNESCO, nga Labe. Kam kënduar shumë, shumë i vogël, se mba mend sa kam kënduar. Edhe kjo kënga që bashkëpunua me Rezin, është këngë polifonike, shumë këngë e vjetër eshme. Polifonike. Një këngë e vjetër polifonike. Një këngë e vjetër polifonike. Neve, se kemi, nuk e kemi devijuar shumë, ashtu si dhe bëri pak sa më të letë me ndoj edhe për të. Nuk keni shumë kohë që njeni me njëri tjetëri në Rezarta, po më thoja. Po, në fakt, ka qenë shumë spontane njofja me Fisnikun. Unë kam dëgjues të rregullt të familjes kundrejt Fisnikut, edhe shpesh e dëgjoja emrin që më thoshte jo një dajë, jo një tjetër, osa bukur këndon, osa bukur këndon. Erdhi një moment që u bëra kurioze ta dëgjoj dale kush është, sepse unë dëgjoj muzikë polifonike, por nuk i njerëzit nuk i memorizoj ose emrat nuk i memorizoj. Dhe kur e dëgjova, u shta nga njerëz thash, po ky zë, ku po rri ky zë kaq i bukur. Kështu e kam kontaktuar direkt pasaj Fisnikun, kemi pi një kafe, kemi folur dhe i thash, kam dëshirë që kjo gjë që ti ke të heci akoma më tepër. Ti qëndrosh tabani të asaj që ti ke për zemër, por ta zhvillojmë pak edhe më shumë. Okej. Okay. Dhe u bë dhe u realizua bashkëpunimin, themi në një kohë të shkurtër kohore. Po. Po thuajse një javë. Po thuajse një javë. E mirë prita këtë ftesë të Rezartës më një herë për të provuar, le të themi, edhe për të ngjitur shkallët edhe në këtë lloj. Që në fillim e mori pak me biciklet pak. Jo, sikur donte të më refuzonte dhe kjo gjëja unë nuk jam mësuar të më refuzoj nana. Por ka qenë një periudhë me Fisnikun, më tregon. Ishte në fakt kur e kam thirr Fisnikun, po më dëgjonte një herë me vëmendje ku doja të dilja, pastaj tha Rez, da kalojmë pak periudhën e verës edhe të shohim andaj nga vjeshta çfarë do bëhet, ndërkohë dhe unë kisha ngarkesë shumë në verë, dhe kjo gjë sikur u spostua në vjeshtë. U spostua, pastaj thash, çfarë do bëjmë ne të dy? Do ta bëjmë atë projekt apo
Mos t'i bënte bisht, mos t'i lije më kohë për t'u harruar. Dhe sigurisht e ka mirëpritur me kënaqësi dhe unë jam shumë e kënaqur për këtë pjesë. Jeni e kënaqur. Duket se projekti është pritur shumë mirë që në fillim fare, sepse vetëm pak ditë ka që është. Vetëm 5-6 ditë kanë. Vetëm 5-6 ditë, nuk kemi bërë ende jashtë. Sot është dita 6, do të them. E prisnit se do të kishte reagime të mira dhe pozitive nga publiku? Ka shumë nuk e prisnim, po e prisnim që diçka do. Do pritej. Do pritej mirë, po. Kishte një lloj, le të themi, frike mbase për shkak edhe të këtij kalimi, edhe pse jeni munduar të qëndroni brenda polifonisë. Patjetër, është frikë sepse unë si jam mësuar me muzikën, si jam mësuar me ritmin, si jam mësuar janë komplet të gjitha të kundërta polifonia me muzikën, s'ka lidhje. Muzika live është tjetër dimension, duhet të përshtatesh me një orkestër të gjithë, me një band live, edhe ti je mësuar gjithkohë të këndosh polifoni edhe të duket sikur kjo shkëputja është e frikshme, por në fakt është aq e thjeshtë, është aq e lehtë dhe sidomos për njerëz që kanë kaq shumë pasion siç e ka Fisniku. Është, ne më së fundmi kemi lançuar edhe projektet që do të vazhdojmë bashkë, edhe punët që do të jemi së bashku me Fisnikun. Dhe më duket sikur edhe për mua është hapur një derë edhe më e madhe prania e zërit Fisnikun. Për provuar projekte të reja edhe për cilë edhe risime ndoj për publikun. Më vjen shumë mirë, thëllëz e gurit të thatë, më tregoni pak më tepër për këtë këngë. Fisniku e di më mirë, në fakt se është polifoni dhe ka rregull, ka që në adoleshencë e këndon këtë këngë. Jam kënduar shumë i vogël, është një këngë që e ka kënduar kolegja jonë, Mirvete Beqaj dhe je i rastin që e përshëndes, një këngëtare polifoni shumë e mira. Në fakt, ky tekst i kësaj këngë është i ndërthurur. Dy strofat në fakt janë i poetit që nuk jeton më tani, Rejs Sulaj, po. Nga Kuçi i Vlorës dhe i Vlonjat, dhe na mungon dhe një strofë. Kemi vrarë pak trurin, që do bënim? Për strofën e tretë, jemi menduar sepse kënga do kohën e saj për të realizuar, dhe duke qenë që s'kishte refren, duhet të sajonim strofën e tretë. Strofën e tretë, i thashë Rez, vjet trurin në punë dhe shiko çfarë do mendosh për të thënë tek e treta, si do vazhdoj gjëja. Kështu strofën e tretë e kam shkruar vetë, dhe thëllëz e gurit të thatë, i ka themelet shumë të vjetra, nga jo që na pëlqeu shumë si e këndonte Fisniku Labe, nga ajo thash Fisnik, ne s'po kërkojmë për tekste më, mendoj që kjo është e dura. Dhe u vendos. U tha u bë. Vendos. Edhe u vendos me një herë, edhe projektin e kemi gati. Mirë, cilat kanë qenë disa nga pikat më të vështira në realizimin e këtij projektit? Ka patur ndonjë sfidë përpara, ndonjë gjë që kishit më shumë rak mbasa? Për secilin për jush? Jo, për mua nuk ka patur asgjë, ka shkuar çdo gjë në rregull. Ishte e mirë menduar, ishte e planifikuar. Pajtëm në studio dhe përshëndes jashtëzakonisht shumë Vanin dhe Vojsavën që u treguan të gatshëm për të realizuar një këngë në një kohë rekord. Më lejoni t'i falenderoj publikisht. Po ashtu edhe për klipin, Claudio Prifti. Më falë Claudio që të kam zirë jetën të them sot për nesër do bëjmë klipin. Se kështu ishte Rezarda, sot për nesër. Sot për nesër. Do me thënë në mbrëmje, kam thënë Claudio, nesër do gjirojmë. Dhe a i thoshtë të më kam planet e mija, qa gjerimi po më fletë, thjesht i kam nisur demon e këngës dhe të nesër me një angjiruar, sepse unë kisha 3 ditë që planimetroja vëndet, skenarin, si do t'a bënim, si do t'a bënim, i kisha bërë gjithë shka gati. Një klip që të qenë një ndjesi shumë të mirë në fakt dhe shkëlqeni, si ishte për Fisniku në realizimi edhe gjerime? Ka vuajtur! Ke vuajtur? Jo, nuk kam vuajtur, e kam pritur shumë mirë. Ne jemi me roba tradicionale, jemi përshtatur gjithmonë këngës, jemi brënda polifonisë, sa jo nga ka hije, nga ka lezet. Po, po, ke vojtu në përshkëmbinjë, më saro sa ke rëshkëmbinë atë ditë. Përtet, ku i bëgjë? Tereni që unë zjodha ishte bypassi i ri që shapur kur lë kaninën, që të lidh me trajgjasin. Dhe a i vënd shumë shkëmbor, i rëshkitëshëm, ky djali që duhet të kërkon të thëllëzën në përgure, në për shkurre, në për male, në për pyje. Dhe ka ndodhë një moment që unë jam shkëputur gjatë gjirimeve, jam larguar, edhe ishte vetëm me grupin e gjirimit Fisniku dhe tha Rez, ta më duke se do vuaj tani. Dhe kur jam këthyrë, kam gjetur Fisniku në ujnë djerës, sepse a i terreni shumë i vështirë. Kemi gjiruar dhe në fushë të regjas. Në fund doli shumë bukur sepse u takuam të burimi. Po, u takuam të burimi, ashtu të që do të radita. A kërkonim një burim, të them të drejte, po kërkonim një burim, po këto burimet shqiptare nuk e di pse i kanë shkatruar, i kanë këthyrë në muzera tani. Dhe qa bëm, përfunduam në lumë, përfunduam të këllumë i Drashovicës, atje kemi kryer
Edhe kështu realizuan të gjitha pjesat. Më e vështira që e momenti i fundit i realizimit të klipit. Ajo ishte? Ishte te burimi, sepse ne na vinte shumë për të qeshur gjatë kohës si xhironim, nga që un kam atë momenti që duhet i hidhem në krah pëllumbit, krah shkruar. Dhe na kapte e qeshura dhe në moment që fisniku duhet ta realizonte momentin, ne na kapte e qeshura dhe kemi ngelur. Nuk di sa herë kemi përsëritur. Vetëm mendojnë memoria edhe këto, sikur që ishte bukur ajo gjatë xhironimit të. Të klipeve vërtet. Cilat kanë qenë disa nga reagimet që keni marrë? Mos e shumti deri në këtë moment për kë? Reagime pozitive, mendoj të gjitha. Shumë pozitive, telefoni po thoi se nuk po menaxhohet dot më nga mesazhet dhe njoftimet. Shpirtuja zakonisht shumë mirë nga publiku dhe gjithmonë se ta falenderojmë. I falenderojmë jashtëzakonisht shumë të gjithë ndjekësit, na kanë uruar, unë jam përpjekur, të dy jemi përpjekur që të kthejmë përgjigje të gjithë për mos ta anashkaluar asnjë fans, po shumë e vështirë të kthesh të gjithëve. Kështu që gjejmë rastin tani t'i themi faleminderit të gjithëve. Shumë faleminderit të gjithëve. Ne kemi thënë shumë shpesh që në këtë periudhë na vjen shumë mirë për këtë gjë që edhe brezat e rinj janë duke i kthyer si të nga traditat, nga vlerat e vërteta të muzikës, të artit në përgjithësi, edhe polifonia, muzika popullore, muzika tradicionale, po marrin shumë vëmendje dhe janë pothuajse të dashur nga të gjithë. Ju mendoj shikoni rezart në evente, ke parë në koncerte, në gëzime të ndryshme që kjo lloj muzika nuk vdes kurrë dhe gjithmonë gati për ta ngritur publikun. Ma kanë treguar shumë edhe statistika të fakt që ndjekim në për kanalet tona zyrtare në YouTube, tregojnë ato statistikat kush mosh na ndjek më tepër dhe mbi zotëron mosha 25-35. Dhe unë jam e lumtur për një fakt që kjo gjë të përcillet. Sepse duket sikur po modernizohet, po muzika sikur po merr një rrymë që dhe vetë njerëzit s'po dinë më çfarë po zgjedhin. Kështu ne duam se s'bën të ruajmë traditat edhe zakonet. Mirë, ne gjithmonë kur i kemi këngëtarët të ftuar në studio, kërkojmë kështu që të na këndojnë një pjesë të këngës së tyre live, pa instrumenta, pa muzikë në sfond, por ju mbase do zgjidhni këngën tuaj apo jo, ku kam të sigurisht, të sigurisht. Jemi gati për të dëgjuar. Zgjatheni këngën sa të doni, ne muzikë duam edhe energjitë. Shikoni, po fillon, nuk dim të ndalemi, po kam minutazh. E fillojmë. Thëllë ze guri të thatë, pse s'dole këte një natë, gushë bardha moj dala ndyshe, më ndjenë dhe o zemrën në ma prishe. Nuk erdha se nuk më lanë, s'më lanë na morë me babanë, o pëllumbi krahë shkruar, me nga dale dhe meri ashtruar, o pëllumbi krahë shkruar, o me nga dale meri ashtruar. Na kanë gjenë emri të lëza dhe pëllumbi, që shdo bëjmë? Sa e bukur, sa e bukur, ju falenderoj shumë. Tani për të njohur pak sa më tepër edhe fisnikun për të gjithë publikun, më tregove që e ke nisur këngën që në vegjelin të ndë. Këndoje polifonisht, që në fillesat fare, ka që në ambienti familjar. Ambienti familjar. A të kujtojnë këngët e pare që këndonit në atë periudhë? Po pa tjetër. Cila ka që një ndër të preferuarat e tua? Dalla ndyshe vogël. Janë shumë e shumë, për mua tani s'po më. Janë, a këndoj njërën që e ke më të dashur në base për ty, më të përzemërt, që të sjellë në kujtime të bukur e të fëmirisëve. Një këngë që e ka prezentuar vetën shumë bukur dhe që mua, unë në ngopem të atë gjoj, sincerisht, është Amano Derman. Amano Derman? Okej. Stëpia për në krua, Amano, Dermano, ka në derë një limonua, Amano, Dermano, placë moj që së më fletë me goja. Sa e bukur. Shumë e bukur. Janë vërtet këngë shumë të bukura. Po këto zërat burërorë, ne femrat i kemi pak vështirë të mbajmë vokalet, po unë mundojmë. Mundohesh pak? Përpishem nga pak. Përpishesh pak. Se së rridot, lab hesafi. Si ka vazhduar më pas, fisnik, për ty angazhimi në muzike dhe fakti që e more polifonin seriosisht edhe ju përkushtove ka i shumë? Êshtë me të gjitha pasioni. E kemi në gjak, nuk e lëmë dot. Me pasion dhe shumë. Ka një inisiator në fakt që e ka shtyrë shumë? Po, kemi një shok, është këthyrë, ka qënë në emigracion, është këthyrë nga Italia, vendosi të qëndërot e në fshat, formuam një grupë tonin. Kënga Lab ka 4 elementi, ison, marjen, këthesin,
hecin. Pa këto të katërta nuk bëhet asgjë. Gjimrasin ta përshëndesim Elidonin, që ka kontribuar shumë edhe me bek vokalet e kënga jon, por edhe Vendim Kapaj që është mjeshtër i madh në fyll. Shpresoj shumë që mos të kem haruar elementet e rëndësishëm, pa ju thënë faleminderit për kontributin e tyre në realizimin e kësaj kënge. Edhe me mbështetjen që ke patur, edhe me të gjithë të komponentët e plëcuar, le të themi, të gjithë grupit, kështu e ke vijuar rrugën tënde në polifoni. Si ka qenë ky vit në përgjithësi për ty, Fisnik? Si do ta konsideroje? Se gjithmonë në fund të vitit mendoj të gjithë e kemi tendencën për të bërë një kthim bilanc, çfarë është bërë gjithë vitin? Pas edhe për të parë se si ka qenë ky vit. Ka qenë një vit shumë i miri. Jemi aktivizuar në koncerte me grupin. Tani do të aktivizohet në koncerte live. Në koncerte live tani, diçka më ndryshe. Dasmat e presin gjatë verës, Fisnik. Je gati për pianistër punës bashkë me Rezin. Kështu që këto janë disa nga planet, mendoj që ke edhe për vitin në vazhdim, që përveç polifonis, tani më të përfshihesh edhe në Turbo Folk. Ju presin zhvillime të bukura, mendoj. Në fakt, po ta vësh re tek kënga, në fund unë e kam mbyllur në mënyrë enigmatike. Më bie ajo shporta dhe çfarë ndodh. Asnjë nuk e di. Që do të kemi një këngë tjetër, më duket. Do të kemi një gjë tjetër në vazhdim, të rrjedhë historia. Do ta bëjmë serial, më duket. Një serial nëpërmjet muzikës. Po. Okej. Rezata, për ty si ka qenë? Si e mban mend veten të vogël edhe këngët që këndoje, angazhimet e tua të para, kush e ka kuptuar ta? Oh, më fute shumë thellë ana në këtë, më fute thellë në kujtime tani. Ka nisur, unë e mbaj mend veten gjithmonë duke kënduar. Që e vogël fare, që në moshën 5 vjeç unë e mbaj mend veten që kam sajuar një mikrofon, një bishtë edhe një gjë që i vija kështu si për çfarë gjëja ngjitur mullakta sajoja ta bëja mikrofon. Në fakt ata që më rrethonin e kanë dalluar që ky fëmijë shumë i pëlqen të këndojë dhe po këndon. Edhe unë kam trashëgimi nga gjyshrit, nga të dyja anët, si nga nëna si nga babai. Me kalimin e kohës pastaj jam futur në lice artistik, kam marrë një lice artistik për këtë punë. Nuk vazhdova në Akademinë e Arteve duke qenë që nuk po e gjeja veten tek muzika klasike. Unë vazhdoja të këndoja në portokalle dhe kështu u pozicionova diku tjetër. U pozicionova. Deri në këtë momente kanë kaluar 10 vjet sa hapem mbyllësit. Cilat janë disa nga pikat që e kanë shënjuar rrugtimin tënd muzik, mendon? Në fakt janë disa nga projektet e mia që mendoj që janë tërhequr më shumë nga publiku, por impakti më i madh që un kam janë ato live, edhe aty i godas më shumë në zemër. Aty i godet më shumë në zemër. Aty i godas më shumë në zemër. Cila është një ndër këngët që publiku në ngrej gjithmonë në këmbë, Rezarta? Në Lëmote Are Madhe, që ka qenë kënga që kam lançuar para 2 vjetësh, 3 vjetësh, tashmë. Ajo ka qenë kënga që ma kërkojnë të gjithë, pothuajse. E po do ta kërkojmë edhe ne pastaj. Në Lëmote Are Madhe, në Lëmo, në Lëmote Are Madhe, në Lëmo, se shtakova një sorë ka dhe në Lëmo, se shtakova një sorë ka dhe në Lëmo. E kam vjedhur ide në fakt nga një film shqiptar. Po e them sot. Nga cili film? Me filmin e Lilo Labes, gjete ko për të bërdasë mos a fa i meri, thaj. Aty e kam vjedhur. Aty e kam vjedhur ide. Oke. Kë vit për ty si ka qenë? Në fakt ka qenë shumë mirë. Ka pasur shumë aktivitete. Ka pasur shumë punë. Lavdit madhit Zot, dhe tani kam edhe më shumë projekte në vazhdim. Shumë mirë ka qenë. Do mund të cilësoje ndo një pik të vështirë që ke kaluar gjatë i vitis, ndo njerë keme momentet bukura. Në total mund tjetë një vit shumë i mirë, po disa nga sfidat në basi që ke përjetuar? Në fakt, jeta e tillë është të përjetosh sfida, të përjetosh vështirësi, të humbasësh ndo njëherë, por në basë shiut ka diellë. Dhe unë mendoj që tani jam në komediell. Vetëm kaq më duhet tani. Je në komediell? Jam në komediell. Më vjen shumë mirë. Cilat janë disa nga projeksionet që keni për vitin e vazhdim? Më thatë për dasmat, më thatë për koncertet, për bashkëpunimet që do të keni. Projeksionet të tjera, qëfar janë në planet të aja më? Qëfar do bëjmë Fisnik për vitin? Se di. Nuk e di. Kemi plan, kemi thurur një plan në kokë.
dhe shpresoj që gjithçka të realizohet. Patjetër. Dëshira është e madhe, të realizohet. Njerëzit na pëlqyen shumë dyshe dhe unë besoj që kjo dyshe do të vazhdoj. Me duete të tjera ndoshta, por sigurisht edhe vetëm sepse Fisniku është Fisniku, Rezi është Rezi. Jemi dy rrugë në të njëjtin drejtim, por hecim gjithsekush për vete. Patjetër, patjetër. Përveç bashkëpunimeve me Rezin, a ke ndërmend të sjellësh edhe një projekt tjetër muzikor vetëm po, të rrën? Po, po. Po, patjetër. Shumë shpejt. Po, patjetër, shumë shpejt. Kështu që duket se i kemi të kopësitur ata një planet edhe punët. Patjetër. Ai grupi i Polifonisë reagoi kur të pa në këtë bashkëpunim me Rezin, ose që në momentin që i thej që do shkosh. Që më shtet projekt thuaj të gjitha tani. Që më shtet më e madhe që kanë patur. Është në mbështetje. Po, patjetër. Të nxitën Fisnik? Shumë. Shumë. Kam frikë se Jo. Vërtetën, më duket frikë se kam më tepër Fisnik këtu. Jo, s'ka asgjë. Që më shtet më e madhe. Ndonjëherë kur përpiqesh të bësh diçka më të bukur, duket si dikujt do të iki nga dora. Por unë i bëj thirrje grupit polifonik të bratit Fisniku nuk u ka ikur nga dora, e keni aty, do vazhdoj të këndoj labe deri në fund të jetës. Kemi labe nuk harrojmë kur. Se mund ta kenë menduar mbase këtë jo, fakt jo, absolutisht, që tani jo. Iku Fisniku. Ata e di shumë mirë që unë këngë labe nuk e le. Nuk do ta lesh asnjëherë këngë labe. Unë jam referuar një komenti në fakt që e thash këtë, jo se ka diçka në lidhje me grupin, jam referuar një komenti që tha të lutem mos e lër këngën labe Fisnik Sulaj, pa vazhdo çfarë të duash përpara. Për të mos e lënë asnjëherë këngën labe. Kur s'do ta lë? Kur nuk do ta lësh. Është një gjë shumë e bukur që e kemi i vlerë. Sa kohë të merr përgjithsisht? Kërkon shumë angazhim, keni orë prova po, për shfaqjet tuaja si funksionon? Bëjmë prova patjetër, po jemi rregulluar, jemi gjendur shumë mirë me çunat, edhe nuk është përgjithsisht tani më e lehtë mendoj të punoni së bashku. Shumë më lehtë, po, shumë më lehtë. Shumë më lehtë. Cilat kanë qenë disa nga pikat më të rëndësishme për ty në ecurin tënde në polifoni? Polifonia ne kemi marrë shumë pjesë në festivale, kemi shkuar dhe në festival të Gjirokastrës, sepse polifonia atje ka kulmin. Në Gjirokastër, po, atje ka kulmin. Po. Përjetimet që ke marrë, cila ke qenë? Shumë emocione. Në Gjirokastër mendon se ka qenë një ndër festivalet më ndryshe, mendoj. Po, atje janë marrë emocionet më të mëdha. Po, kritik. Po, i polifonisë është Gjirokastër, do përfaqësosh veten, do përfaqësosh fshatin. Kështu që është me emocion shumë i madh. Ti janë qenë disa nga komentet që keni marrë atje. Gjithmonë pozitive. Pozitive. Pozitive, po. Okej. Okay. Këtë do ta cilësoje si një ndër pikat më emocionuese. Po, më emocionuese, patjetër. Okej. Okay. Më vjen shumë mirë. Rezarda, mendoj se kemi diskutuar edhe i kemi thënë edhe disa nga planet që keni. Do lëmë sa për këngën tjetër. Vazhdim, do lëmë patjetër. Kur ka gjasa që të publikohet kënga tjetër? Nuk do ta kapi 3 muaj ndoshta. Që shë, ajo shporta që duket se ra? Pastaj, unë jam njëri që sot për nesër vendosë, mbaroj punë, se këto planet afat gjata mua nuk më hecin hiq, që shë, nëse mua mund të maja api këtu sistemi, unë nesër registroj, pas nesër bëhet kënga, pas nesër klipit dhe hop për një javë doli. Ku do t'i gjej kjo fund vit, si i keni planet? Me sa duket, Saranda në ka zaptuar këtë herë, unë nuk zgjodha diasporën, sepse vit pas viti në diasporë, për festat e fund vitit, këtë herë kam dëshirë që të jem në Shqipëri, jemi sigurisht me Fisnikun, i kemi si radhë e radhë, do me thënë, po me sa duket të terreni që ne do përfaqësojmë këtë vit, është Saranda. Do t'jetë Saranda. Po. Saranda. A ka kohë rezarta që mbrëmjen e vitit të ri nuk e kalon base në një ambient familjar me njerëzit e tu? Kam shumë. Rrotull, atë mungon kjo që? E kam kaluar vetëm vjet, po edhe vjet në kushte shumë të vështira, duke qenë që ishte pandemia që na mblodhi, si i thonë. Por më ka munguar të jem me familjen time në festat e fund vitit, se nuk po llastohem më si ajo vajza e vogël gjatë festave, që më sillin gjëra të mira, dhurata e kështu. Por kur shikoj përpara meje një publik 400, 500, 700, 1000 veta, që të gjithë kërcejnë me këngët e mia, është emocion edhe më i madh. Është nuk mund ta përjetoj më bukur se aq. Më vjen shumë mirë. Mirë. Përpara sa të futeshim në studi, gjatë kohës që ishim duke u përgatitur, Rezarda dhe Fisniku ja merrnin këngës. Dhe dëgjoheshin zërat tuaj edhe. Do ta mbyllim me diçka, do zgjidhni një këngë tjetër për të bërë mbylljen e kësaj pjese të parë të emisionit. Çfarë të doni ju? Vasilike bukur dhe moj, e lojli vashës, shërëtime bardhë dhe moj, o e alik
pashës Dimëre dhe verë moj qëshe 30 vjetë në shkallë O shpret moj e gjorë dhe moj Ali usë është gjallë Wow! Wow! Me që po këndonim këtë. Të po këndonit atje? Të po këndonim atje. Gjithkohës me ndoj jeni kështu edhe kur punoni për projekte të e muzikore. Pa, dhe ne tani që do ikim atë pun kemi edhe në makinë. Ja me një kafe. Nuk kreshti në ambjente familjare, me ndoj është e një taj gjë. Ka gjithmonë muzikë edhe ju në krye. Nuk mund të rrimë, është e pa mundu. Të kangës. Nuk është e pa mundu. Kom shite mi... Nuk e besoj. Nuk e besoj që mbyllin veshët. Jo më thore, Zerta, të lutem mbyllin në 11, se shorar një policar tani. Ju falenderoj shumë. Falenderit shumë dhe të. Knajsi e veçantë që kisha studiu. Ju uroj sa më shumë sukses. Ishe shumë knajsi, je shumë pozitive, nga dhe shumë energji pozitive, unë dijem shumë komodë. E gjitha e ndërsjelt. Më vjen shumë që kisha në studiu. Falenderit për muzikën, për këngët, për alegrin që nasollët, edhe mbi të gjitha të keni shumë suksese. Falenderit. Bukura dhe vetëm bekime për në vazhdim. Faleminderit Rëtëvorës, faleminderit gjithve atyre që kontribuan te kënga jon. Ju urojmë gjithë shqiptare. Duat përshëndes pak edhe prindrit tim që ishin figurant atje, se mos më ikin e rroj. Ka qenë prindrit e tu figurant? Po sepse unë vendosa sot për nesër, s'kisha ku gjë figurante, vetëm i thash mamit dhe babit, nesër kemi xhirime. Qenë këto xhirime, nene në xhirime. A ishte e letë që asë shenë në... Jo, babi im kishe qenë një aktor shumë i mirë, nuk e kisha ditur që kishte këtë... Shkoj shumë mirë, shkoj shumë thjesht edhe shumë të qeshura, do të ambaj më... Më vjen shumë mirë, do tjetë me ndoj një kujtim shumë i bukur edhe për ato. Shumë, një buqet për mua. Shumë e mirë për ato dhe për ty gjithashtu. I përshëndesim, ju falenderoj shumë edhe njerë. Falenderoj, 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 falenderoj,